Bani hajgare sot tani. A ti çfarë frymë? Po sha, zot. Ja gjuba të të shis borë. As bro që me shku me blesë mëj. Dofshit besani, dofshit mos besani. Kiamet, a? Çfarë ere, çfarë borë. Shko, shko. Uh, uh, uh. Hala, hala, hala. E, me djem. As Allahu i kush i foni ku duron këta. Poshtërsia të marrina që po ndodhin. Vlla, vllaun s'pe don. Nona, fëmi s'pe don. Baba, fëmi s'pe don. Që janë, kiameti. Kjo kiameti. Kush s'mund me donë në verë ju? Në në verë sot, veç në shpia rëni. S'mund del kërkush, ju s'e dini çfarë bëhet, çfarë kiameti është. Po, ikra si mena. Çfarë kiameti? Kiameti, kada ka dole veç po vjen. Pse po bojmë gjithçka të farë budallakinash, të farë marrinash. Jena. Zoti kush i fol është një. Tash i vinë këti tjerat. Parja s'o kurgjë. Shneta, gjithçka është njët. Parja shkon e vjen. Për para pëshe që të bëjnë, që s'bojnë njerëzit. Të vrasin, të mysin, peshesin fëmijët e vet. Fytyrën e vet. S'po foli pa tjeri, por jo në tash i vinë këti tjerat, që s'po bojnë për pare. Shneta është kryesorja, shneta dhe Allahut me lutë. Pse qysh vjen dita s'mundesh me dalë për jashtë. Allah i kofshin falë, ja vqen njerëzve, mos ja mujt me dalë për jashtë. Ku është shteti? Ku, ku, çfarë shteti? Po ikni po familjen.